Kreu i grupit të mercenarëve rus, Wagner, ka njoftuar të njëjtën se trupat e tij kanë nisur të rrëqen nga qyteti Ukrainas si Bakhmutit. Yevgeni Prigozhin ka deklaruar se do t'ja transferoj kontrollin ushtrisë së rregull të ruse brenda një qershorit, por Kievi deklaron se kontrollon ende zonat kryesore të qytetit. Prigozhin ka theksuar gjithashtu se trupat e tij do të jenë gati të kthehen nëse forcat armatosura ruse nuk përballojnë dot situatën. Betejë për qytetin ka qenë më e gjata dhe më e përgjakshmja që nga fillimi i luftës dhe ende nuk dihet me saktësi se kush e kontrollon atë. Njoftimi se Intes vjen pas atij që Prigozhin bëri një ditë më parë kur pranoi se rreth 20.000 mercenarë të tij kishin humbur jetën në betejë. Ne po tërheqim njësitë tona nga Bakhmuti ditën e sotme, ka thënë Prigozhin në një video të postuar në rrjetin Telegram nga qyteti i shkatëruar. Ai u ka sugjeruar mercenarëve të tij që t'i lënë municionet në vendngjarje për t'u përdorur nga trupat e rregullta ruse dhe ka shtuar se disa nga operativët do të qëndrojnë atje për t'i asistuar ato. Momenti kur trupat ushtarake do të jenë në vështirësi, mercenarët të ngrihen, ka thënë më tej Prigozhin, duke i bërë thirrje njësive të tij që të mos vënë në lojë ato ushtarake. Kreu i Wagner ka kritikuar ashpër dhe publikisht krerët më të lartë të ushtrisë ruse, përfshirë ministrin e mbrojtjes për mungesë mbështetjeje. Muajin e kaluar ai kërcënoi gjithashtu se do të tërhiqte trupat e tij nga qyteti, nëse ato nuk do të furnizoheshin me municionet e duhura.